Do të diskutojmë me ekspertët e kësaj çështjeje. Alban Duraj, avokat, do të jetë me ne në këtë mëngjes. Zoti Duraj, mirëmëngjes, mirë se vini në Kafe Sheto. Knesit ju kemi. Nga ana tjetër sigurisht nuk mund të mungojë edhe sociologu zoti Gëzim Tushi. Mirëmëngjes zoti Tushi, mirë se vini. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Faleminderit profesor. Tani unë duhet të nis në fakt me zotin Duraj. Duket se ndryshimet e reja janë hedhur në tryez zoti Duraj sa i takon ligjit për abuzuesit me persona të mitur. Doja të ndaleshim konkretisht se ku konsistojnë këto ndryshime. Atëre, më vjen mirë që më keni ftuar mua në këtë emision, sepse kemi qenë në një emision ku kemi diskutuar rastin që u denoncua nga emisioni Piranjat, lidhur me citimi nga ana ime të Nenit 100, ku disa portale dhe media e cilësuan si një çmenduri time që citoja Nenin 100 të kodit penal, i cili nuk e konsideron vepër penale kryerjen e marrëdhënieve seksuale mbi moshën 14 vjeç, ose kur femra ka arritur pjekurinë seksuale. Kështu që më njëherë pas këtyre rasteve të fundit, ne kemi pasur një reagim, ndonë se ky reagim është i vonuar nga ana e ekzekutivit apo e majorancës që le të themi ka shumicën e votave nuk u vënë. Kjo është një nismë e vonuar, por megjithatë më mirë vonë se sa kur, thot një shprehje urt popullore, kur ne jemi përpara këtyre fakteve të rënda dhe kemi pasur një reagim lidhur me këto ndryshime të kodit penal. Për sa i përket ndryshimeve, këto konsistojnë lidhur me kryerjen e marrëdhënieve seksuale, nuk do jetë më mosha mbi 14 vjeç, por mbi moshën 16 vjeç. Dhe ato të cilët kryejnë marrëdhënie seksuale nga mosha 14 deri në moshën 16 vjeç kanë një konsiderohet si një krim i rënd dhe dënohet me burgim nga 4 deri në 8 vite burgim. Gjithashtu nëse bashkëtesa kryet me një të mitur të moshës 16 deri në 18 vjeç, to dënohet me burgim nga 2 deri në 5 vite burg. Kurse për sa i përket veprës penale, më falni, kundër martesës, sipas propozimeve në kodin e ri, lidhja me dy, pra ajo që ne quajmë poligami, domethënë lidhja me dy ose më shumë martesa në të njëjtën kohë dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vite burgim. Gjithashtu nëse bigamia vazhdon pas dënimit të parë, dënohet me burgim nga 6 muaj deri në 4 vite. Pra të jetuarit me dy ose më shumë femra në shtëpi, se ligjërisht është e pamundur që të lidhësh martesë. Patjetër, dhe jemi shumë vonë, ne kemi edhe fenomene të tjera, të cilat duhet të reagojnë në mënyrë të menjëshme Ministria e Drejtësisë, e cila le themi ka tagrin dhe ka të gjithë mundësinë ligjore për të iniciuar le themi ndryshime edhe të tjera lidhur me problemet që ne kemi në kodin penal, por edhe në kodet tjera. Unë gjej rastin që të ngrej një shqetësim shumë të madh që ne kemi në përgjykata shqiptare, kur kemi me qindra divorce të cilat presin për të gjykuar me vite, çka do thotë të cilë një dramë shumë të madhe, duke filluar nga dhuna në familje, duke vazhduar, le të themi, edhe me detyrimet e papaguara nga bashortët, duke mos ju dhënë një zgjidhje ligjore për zgjidhjen e martesës dhe pjesimin e pasurisë, ne kemi krime të cilat shtohen vazhdimisht nga dita në ditë, për shkak sepse edhe kodi i familjes është një kod, le të themi, që nuk i përshtatet kohës, rrethanave dhe ka procedura të cilat japin mundësi gjyqtarëve që mos të gjykojnë këto çështje me prioritet. Gjithashtu edhe ligji thotë që të dy bashortët duhet të jenë prezent në seancën e pajtimit, ose një bashort i cili ngre një padi, ai patjetër duhet të jetë në seancë pajtimi, dhe edhe nëse ja delegon këto avokatëve, ata nuk ka mundësi ligjore për t'i përfaqësuar në gjykim dhe gjykimi pushohet. Pra, kjo është ajo çka duhet bëjë Ministria e Drejtësisë, të gjejë zgjidhje të tjera siç e kanë vendet e tjera, që edhe para një noteri mund të zgjidhet një martesë, gjithashtu edhe mund të delegohet te avokatët. Kështu që kemi me qindra probleme të cilat po shtohen dita ditës.
Pikërisht kjo shtesa e problemeve, në fakt do të ndaloja me profesor Gzim Tushin. Ka ndodhur një ndryshim tektonik shoqëror, profesor Tushi, që dikur këto as nuk mendoheshin që mund të ndodhnin, tani dëgjojmë edhe zëra madje që tentojnë të na justifikojnë këto perversione, këto ndryshime kulturore dhe mbi të gjitha pse kjo uri predatorësh, grabitqarësh në një kohë ku presupozohet të jetë bërë më i lehtë ndërveprimi, veçanërisht mes të rriturve konsensual. Po, është e vërtet që shoqëria shqiptare në këto 3 dekada domosdoshmë në kuadrin e modernizimit të përgjithshëm të jetës së saj do të përfshihet edhe nga një ndryshim esencial në sistemin e vjetër të jetës seksuale. Sikurse dihet, sistemi komunist për shkak të puritanizmit të vet, të dogmatizmit dhe të një lloji ideje fikse që marrëdhëniet seksuale dhe seksualiteti duhet të ishte një gjë e turshme, e frikshme, ose që seksualiteti duhet të ishte vetëm e funksione riproduse dhe në lidhje ligjore midis partnerëve që hynin në martesë, duke përkufizuar martesën si institucionin ekskluziv, inkluziv dhe të vetëm të seksualitetit, erdhëm në një epokë të re. Për fat të keq, ky revolucioni i vonuar seksual i shoqërisë shqiptare erdhi kaotik, erdhi brovnjan, erdhi pa rregulla, i shturur, konfuz. Dhe ç'është e vërteta, një nga fatkeqësitë më të mëdha është që ai u shkarkua në mënyrë të veçantë mbi gratë dhe posaçërisht mbi fëmijët. Në fakt, unë kam thënë edhe në librat e mi, e kam trajtuar këtë çështje. Liberalizimi i seksualitetit, pra e drejta e njeriut për të administruar trupin dhe seksin e vet në mënyrë private dhe që të realizojë seksualitetin e tij me këtë dëshiron, kur dëshiron dhe sa herë dëshiron, që është një nga normat kryesore të shoqërisë moderne, nuk duhet të shkarkojë mbi fëmijët. Kështu që ne kemi praktikisht, unë them që ne jemi përballë një shturje të sistemit të jetës seksuale në shoqërinë tonë. Ky sistem është shumë i rëndësishëm në jetën moderne të një shoqërie. Ne zakonisht po merremi vetëm me politikën, me sistemin e jetës politike i cili ka shumë probleme, sistemin e jetës ekonomike i cili gjithashtu është krejtësisht problematik, dhe sistemet e tjera po kemi harruar që kemi dhe një sistem të jetës intime, që është ky është seksualiteti, i cili gjithashtu ka psuar një rrupturë të madhe dhe është bërë një fenomen degradus, sidomos në shfaqjen e atyre fenomeneve që ju i quajtë perversione, dhe këtu është fjala jo vetëm për pedofilin dhe incestualitetin, që janë dy format kryesore për të cilat do flasim dhe duhet flasim, por edhe për format të tjera akoma më morboze, më të turpshme, sikurse janë marrëdhëniet zoofilia, nekrofilia dhe format të tjera të shëmtuara që shoqëria shqiptare ose nuk i ka njohur ose i ka mbajtur të fsheta, dhe kjo është një çështje e diskutueshme. Sigurisht ndryshimi në legjislacion, avokati pak përpara bëri një rezume të ndryshimeve që duhet të ndodhin ose të iniciativës ligjore për të ndryshuar kuadrin ligjor, për të ndaluar ose për të ndëshkuar, si thua, manjakët e seksit dhe pedofilët, është njëra anë e problemit, sepse gjithmonë ne jemi të njëanshëm. Kapemi pas një hallqe të sistemit dhe e hipertrofizojmë atë. Pa diskutim, forcimi i kuadrit ligjor, rritja e represionit ndaj manjakëve të seksit, ndaj këtyre njerëzve që sikurse e dini në botën perëndimore, sepse duhet të them një gjë praktikisht që të mos e harrojmë, manjakët e seksit, këta pedofilët janë shumë të rrezikshëm. Dhe në përgjithësi terapia psikologjike tek këta njerëz nuk ka efekt. Tek këta dy janë efektet. Ose këta ndëshkojnë penalisht burgosen, ose është dhe një formë tjetër, ajo e kastrimit që e përdorin në disa vende perëndimore për të larguar rrezikun e këtyre njerëzve nga fëmijët tanë. Unë gjykoj që shfaqja e fenomenit të pedofilisë dhe të incestualitetit janë një turp social jashtëzakonisht i madh, shumë i egzageruar. Keni parasysh që ato që keni deklaruar ju në media, ose ato që janë denoncuar si akte të kryera ndaj fëmijëve, janë shumë pak. Po unë di që koncepti në shoqërinë shqiptare për ngacmimin seksual të fëmijëve është një koncept rudimentar, është i papërpunuar, është i paelaboruar. Dhe ne dim ngacmim seksual vetëm kur kemi penetrim seksual. Pra ne quajmë pedofili kur akti është kryer në formë morale apo në formë seksuale.
Në fakt, kjo është forma e fundit e ngacmimit seksual. Dhe unë ju garantoj që ne nuk kemi një përkufizim të sakt moral. Nuk është fjala, pjesa ligjore është pjesa e fundit, pjesa e parë është pjesa e digjis mbrojtëse, çfarë duhet të bëjmë që fëmijët tanë të kuptojnë që është ngacmimi seksual. Që prindrit tanë të dinë format e ngacmimit seksual, nga i verbal, ai që ka të bëjë me shikimin frenetik ndaj një fëmije, nga ofertat e ndryshme, dhuratat e tjera tjera, telefonatat, lidhjet sot online që janë bërë të jashtëzakonshme. Pra format e ngacmimit seksual janë të jashtëzakonshme, janë të shumta. Kështu që fenomeni së pari është kulturor, është edukativ dhe pastaj është edhe ligjor. Kjo është një çështje jashtëzakonisht e rëndësishme shoqërisht, para dhe unë mendoj që ne duhet ta trajtojmë këtë gjë. Unë kam një propozim. Përveç kodit penal, ne duhet të krijojmë disa qendra sociale ku ti mësojmë prindrit tanë të kuptojnë, e dini, jeni të sigurt ju që prindrit shqiptar sot kanë koncept të zgjeruar për ngacmimin seksual të fëmijëve. Pra nuk është ende një tabu të flitet mes prindërve dhe fëmijëve se i takon qoftë edhe ngacmimeve seksuale, dhunës seksuale. Përkundrazi, një nga defektet e shoqërisë tonë është që akoma ne nuk ligjërojmë me fëmijët tanë për seksualitetin e tyre. Ne akoma kemi tabune e frikshme që për seksin nuk duhet folur, se seksi është një tutkall që të ngjitet dhe që i bën dëm fëmijëve. Jo, më nuk është kështu. Ka praktika të mira në botë. Vendet skandinave kanë nivelin më të ulët të pedofilisë dhe të incestualitetit, sepse ata s'pari kanë marrë masa të cilat janë të domosdoshme, qoftë të karakterit hapsinor dhe fizik. Dhe ju duhet ta dini që një nga arsyet tazëm të incestualitetit është që ne akoma në moshën e pubertetit, në moshën e paraadoleshencës dhe të adoleshencës vazhdojmë t'i vëmë në të njëjtën dhomë djalin dhe vajzën, gjë që është rreptësisht e ndaluar nga pikpamja biologjike dhe nga pikpamja morale. Po ne flasim për realitetin e Shqipërisë. E para, e dyta, në vendet e tjera edukimi. Tani duket një sekondë, më fal. Po vëmë diskutim gjithë ekzistencën e shoqërisë njerëzore dhe familjes, veçanërisht asaj shqiptare, me shekuj fëmijët kanë qenë në një dhomë. Nuk kemi pasur kështu problemesh incesti profesorës. Tash do ja vëmë fajin arkitektëve edhe për incestin. Jo, nuk ja vëmë fajin arkitektëve, duhet ja vëmë fëmijët e sotshëm, janë më shumë se janë produkt i familjeve të tyre, janë produkt i kohës. Koha ka sjell, jetojmë në një shoqëri tjetër. Kjo shoqëri seksualitetin e ka nxjerrë në plan të shumë të rëndësishëm. Ju duhet ta dini që sot paraja, kënaqësia dhe seksualiteti janë pjesë e shoqërisë së qejfit dhe kjo shoqëri është e tillë. Por çështja është ne duhet të disiplinojmë pikërisht jo në mënyrë pejorative këtë qejfin për ta bërë atë sa më human, sa më njerëzor, sepse kam përshtypjen që krahas shtimit të elementëve pozitiv që sjell kjo shoqëri, po shoqërojnë dhe format kafshërore të këtyre njerëzve që me gjak të ftohtë kryejnë krime të tilla të përbindshme, sikurse është pedofilia apo incestualiteti. Çështja është që unë kam idenë që ne duhet të ndihmojmë në këtë proces. Ngritjen unë gjithmonë e kam thënë të dy digave mbrojtëse të fëmijëve nga ky rrezik shumë i madh, shumë eminent i shoqërisë shqiptare. Diga e parë ka të bëjë me kulturën e fëmijëve. Po nuk folëm me fëmijët që të perceptojnë ata çfarë ju ndodh atyre brenda mishit dhe seksit të tyre, por nuk e kur ju folëm atyre në periudhën e paraadoleshencës, që është deri në moshën 11 vjeç, të pubertetit që fillon pjekuria seksuale, që është deri në moshën 15 vjeç dhe pastaj të adoleshencës, se çfarë ndodh, ç'është ky përjetim seksual, ky raport, kjo kontradikt thelbësore midis mishit dhe mendjes, sepse siç e dini fëmijët piqen më përpara seksualisht sot, bile po ulet mosha e pjekurisë seksuale. Po ju them që në moshën 9 vjeçare kanë filluar të gocat të kenë shfaqje të ciklit menstrual që tregon se biologjikisht shfaqet fenomeni pjekurisë seksuale. Po një 9 vjeçare, 11 vjeçare, 12 vjeçare, nëse nuk i flitet për këtë që i ndodh në trupin dhe mishin e saj, dhe ajo e merr në mënyrë intuitive ose aq më keq e merr nëpërmjet të rrjetit social, ku simplifikohet ideja e marrëdhënieve sociale, ku e marrëdhënieve më fani seksuale, ku gati bëhet një propagandë të tillë që kjo nuk është ndonjë problem i madh, atëherë kjo do të thotë që sjell dëmet jashtë. Kush duhet ta mbrojë fëmijën, kush duhet ja ngrej këtë digën e parë? Një busull morale e shoqërisë përderisa ligji po vjen avash të shpreh në fakt edhe vlerat, se këtë funksion ka ligji të shpreh vlerat dhe normat morale të një shoqërie, apo jo, Duraj? Patjetër, në vijim të asaj çfarë tha profesori, unë jam dakord lidhur me politikat që duhet të ndërmarri shoqëria, po në radhë parë shteti ai i cili duhet të ndërmarri politika, dhe këto bën me iniciativa ligjore e shoqëruar dhe me një buxhet apo kosto financiar.
sepse ne nuk kemi në momentin që kemi familje të cilat nuk po mbjetojnë apo familje të cilat i kanë prindit të papunë. Dhe po ta shikojmë këto rastet e incestit apo rastet le themi marrëdhënieve seksuale në familje apo në gjini, kanë ndodhur në familje të cilat kanë qenë të shkatruara edhe nga pikërisht ekonomike. Pikërisht faleminderit shumë që e nënvizove një fakt të tillë. Asnjë familje e shëndosh nuk është burim për të tilla shfaqje ordinere. Ata janë të tronditur nga ana le themi nga ana sociale, nga ana ekonomike dhe nuk din çfarë bëjnë. Kështu që patjetër që duhet ketë një ndërgjegjësim të familjeve shqiptare, po kjo bëhet nga shteti. Çka do të thotë që ndihmohet njëherë financiarisht, ekonomikisht për të mbijetuar, për të le të themi kaluar ato le të themi nevojat jetike të familjes dhe aq më tepër në vijim të çfarë tha profesori, nuk e ka luksin ne kemi familje të cilat mund të jetojnë edhe në një ambient, që do të thotë e kanë pamundur le të themi që të krijojnë kushte edhe fëmijëve lidhur me ndarjen e vajzës me privatësinë e tyre. Kështu që kjo është një problem i madh social, por që shteti është ai profesor që duhet të financojë, të gjendet pranë familjeve me një ndihmë ekonomike shumë qesharake që nuk po duhet as. E nëse nisemi nga shteti zoti Duraj, atëherë do të duhet të presim raste të tjera si këto. Jo, një minutë. Ja, tjetër që në rast se të jeni të dy në Skype dhe nuk mund t'ju dëgjojmë nëpërmjet mbivendosjes. Mbaro Duraj që dëgjojmë profesorin. Ka studime profesor që masat represive nuk e zhduken fenomenin. Kemi studime lidhur me dënimet vdekje në Amerikë kur vendosur dhe në ato vende ku ishte vendosur dënimi me vdekje, kriminaliteti ishte më i lartë. E njëjta gjë funksionon, ne nuk kemi, në Shqipëri nuk kemi, po që kjo bëhet ashtu si shtoni ju, por shteti është ai që duhet i gjendet njëherë familjeve financiarisht, t'i hapi këto qendrat, dhe jo të shpenzoj, domethënë, shpenzime të cilat nuk i shërbejnë edukimit të fëmijëve, apo edhe qoftë edhe familjeve lidhur me edukimin e tyre. Kështu që iniciativa ligjore janë ato që le themi duhet ta nisin të propozimin tuaj dhe po gjithashtu edhe mbështetje financiare. Gjithashtu dua të theksoj diçka, një problem të madh që ne kemi unë as për ditë në gjykata. Kemi meshkuj të cilët nxirren nga shtëpia për dhunën familje, por kjo sjell një kriminalitet akoma më të madh, sepse ai mashkull bëhet më agresiv. Ai nuk ka ku të jetojë, nuk ka, domethënë, nxirren nga banesa dhe bëhet le themi edhe nga ana psikologjike e pson shumë nga ana psikologjike edhe por edhe një rrezik potencial për të tjerët, për qytetarët. Rrezik potencial, gjithashtu nuk ka një trajtim social, domethënë, duhet të ketë edhe qendra për dhunuesit, duhet të ketë një trajtim nga ana psikologjike, duhet të ketë një trajtim financiar. Kështu që to janë ato problemet e përditshme të cilat patjetër që shteti duhet të marrë masa dhe t'i gjende sa më pranë familjeve, sepse sa po vjen edhe këto fenomene po bën më alarmante dhe më evidente dita ditës. Patjetër. Zoti Tushi, përpara se të vijoni komentin tuaj, doja të ndalesha edhe në një aspekt tjetër. A ka në sistemin ton arsimor ndoshta një orë specifike të caktuar pikërisht për të folur për këto abuzime, ndoshta për të ndihmuar më tepër lidhur edhe fëmijët që ta kenë. Se që ka orë ku i tregojnë fëmijëve se sa bukur është jesh homoseksuale dhe si ta kuptojnë veten, të frymëzohen homoseksualishtë, dim që ka pasur dhe të ftuar madje edhe promocion të devijancave të kësaj natyre. Më lejoni të theksoj edhe për të vazhduar idenë e avokatit. Unë gjithmonë e kam shumë frikë të modelin etatist të idenë e mbivlerësimit të rolit të shtetit në gjithçka. Kjo është një teze që përgjithsisht nuk ka dhënë shumë rezultat. Absolutisht nuk gjej. Ja, mund të bëjë një fakt të mbaroj. Që s'ka asnjë të ardhur. Se ne po flasim. Ju lutem, Duraj, lutem se jeni në Skype të dy dhe është e pamundur. Par me tron Ariston, thot Aristoteli, çdo gjë me mas. Tani ta shpjegoj pak të gjën që pse jam kam dyshime për këtë modelin etatist ose mi vendosin e gjithë përgjegjësive mbi shtetin. Pse? Sepse për të përballuar të situatë unë mendoj që shoqëria ka tri institucione të rëndësishme të autoritetit social që mund të ndikojnë. E para është familja, e dyta është shkolla dhe e treta është shteti. Pra dhe një herë, e para është familja. Kultura e seksualitetit, stofi edukativ, diga e parë mbrojtëse, formuese, fëmijëve, për të mbrojtur nga vetja, sepse së pari duhet mësojmë të mbrojmë fëmijët nga vetja, pastaj të mbrojmë nga kriminalët.
ti mbrosh nga vetja do të thotë të krijosh atyre një koncept të qartë kulturor për formimin e atyre për seksualitetin e atyre. Dhe në këtë dalë dhe të kajo që ju po theksonit me shumë të drejtë për rolin e formimit kulturës seksuale nëpërmjet shkollës dhe nëpërmjet rrugëve pedagogjike dhe edukative. Të dyja bëhen me defekte. Edhe familja akoma flet me gjuhë prerë për seksualitetin e fëmijëve, edhe shkolla e bën në mënyrë formale dhe jam i bindur që ne akoma kemi mësues puritan në thonjza të cilët kanë frikë të ligjërojnë për këtë çështje, duke konsideruar si çështje të turshme ose ju japin librin dhe thonë mësoheni vetë. Unë gjykoj që nëse nuk funksionojnë të dy institucione themelore të formimit të kulturës seksuale tek fëmijët tan, pra familja nga njëra anë, dhe unë mendoj që nuk ka kordon biologjik më të fortë se sa familja për ta transmetuar këtë limfë edukative të seksualitetit tek fëmijët. Edhe e dyta është shkolla, sepse nëse atë që prindi ka ato skrupujt moral të trashëguar nga e kaluar që s'ka folur kur kam frikë edhe me gruan e tij ndoshta për seksin, jo më të flas për fëmijët, këtë duhet ta kompensoj shkolla, i cili është një organ laik, një organ i edukimit që ka detyrë kryesore. Kështu që mëkatarët e parë për këtë çështje janë dy figurat kryesore, dy institucionet kryesore dhe dy figurat kryesore adekuate: familja dhe prindrit të familje dhe shkolla dhe mësuesit në shkollë. Pa diskutim, i treti mbetet shteti. Dhe shteti këtu ka një fushë të madhe dhe gjithë ato komponentet që thatë ju, që kanë të bëjnë me varfërinë, që kanë të bëjnë me strahimin, që kanë të bëjnë me nivelin kulturor, domethënë është një revolucion cilësor total që e kërkon shoqëria shqiptare, në të cilin shteti ka pjesën e luanit që duhet të ndikojë fuqimisht në realizimin e tërë këtyre komponenteve. Unë jam dakord me çështjen që dënimi, penalitetet për pedofilët dhe për incestuarët nuk kanë dhënë rezultat. Ka dy koncepte. Koncepti i parë është i dënimit radikal, madje i dënimit me vdekje, i cili nuk ka dhënë rezultat. Unë jam partizan i tezës liberale sipas së cilës që të ndryshojmë një pasojë sociale të tillë sikurse është pedofilia dhe incestualiteti dhe shkarkimi i këtyre krimeve seksuale mbi fëmijët, ne duhet të ndryshojmë rrethanat sociale që e prodhojnë atë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ne do të na ndodhim përsëri nëse ne familja nuk do funksionojë siç duhet. Shkolla nuk do funksionojë siç duhet. Niveli i mirëqenies nuk do të rritet. Përgjegjësit ashtu është e vërtet, kemi nevojë për sheltera dhe për qendra të formimit, Unë e thash pak përpara. Ne nuk kemi një qendër ku një prind, mor po ne nuk i kemi prindit psikolog dhe sociolog dhe psikoterapist që duhet të dim për seksualitetin e fëmijëve, që duhet të dim performancat moshore të tyre. Jo, nuk i kemi. Po si sa kemi një qendër të tillë ku të shkojë prindi, një prind që po rritet fëmia, që po hyn në pubertitet, që po pikë që seksualisht... Dhe këtu dalim prapë tek detyrat e shtetit, zotë Tushi, që... Absolutisht, absolutisht, shteti ka gjitha ato detyra që duhet të bëjë dhe si bën, nuk i ka bërë hiç mirë, me që e doni në pa diskutim. Po ama, tre këndshi eksistencial i rregullimit të një problemi të tillë është i përbërë nga tre komponente, jo vetëm nga shteti. Po besuam tek etatizmi dhe po i varëm shpresat vetëm tek shteti, do bëjmë atë që thon francezët, sa më shumë do bëjmë sikur i ndryshojmë gjërat, aq më shumë ato do mbeten siç kanë qenë dhe fati i fëmijëve pastaj do të jetë gjithmonë dhe më shumë. Ose thjesht do kemi raste më të shtuara se sa kaq, shumë më të shtuara. Edhe më të neveritshme se sa kaq. Çështja është, Duraj kishe një replik. Ka përshtypjen e jemi keq me kohën, megjithatë po të jap mundësinë ta thuash. Ori, sepse ne në një familje që nuk ka çfarë të anë, domethënë prindrit janë të stresuar, kanë 1001 probleme për të rritur fëmijët e tyre, jo do mendojnë të shkojnë në përqendra dhe të le të themi të edukohen lidhur se si do të rrisin fëmijët e tyre. Prandaj them që fillon le të themi nga asistenca sociale për familjet në nevojë, për familjet cilat nuk i plotësojnë të ardhurat, ne s'kemi një minimum mjetik. Le të themi, por këto fenomene po shkaqen edhe te familjet e luksit, avokat, edhe te atyre që zhvojnë ekonomikisht. Mos e simplifiko kaq shumë, domethënë, jo, shikoni, varfëria nuk është një organ kaq i madh që timbuloj të gjitha gjërat. Ka familje që janë të pasur, që kanë pedofili, incestualitet, pra si gjithmonë me faktorin material. Po, Duraj, po ditë në teren me qindra, domethënë, raste të cilat familjet e janë, domethënë, në një nevojë shumë ekstreme dhe nuk kalojnë muajin, kështu që me borxhe, me listë. Po janë të moralshme, po që ka familje të varfra që janë të moralshme dhe nuk e kanë këto fenomene. Është e vërtet, avokat? Absolutisht që familja e varfër nuk kupton amoralitet, por viktimizim të fëmijëve për shkak të mungesës mundësive për ta kontrolluar. Po flasim për edukimin,
edukimin në këtë fushë që po diskutoni ju. Këto janë atë probleme të cilat ne shqetësojmë për ditë dhe mos shikojmë Tiranën, mos shikojmë ato unazën e vogël Tiranës, sepse nuk është ajo Shqipëria. Realiteti është krejt ndryshëm, i ndryshëm dhe ne shikojmë çdo ditë sepse i prekim qytetarët me raste që kanë dhe raste të pafundme të cilat çojnë deri në edhe në vrasje apo edhe në probleme më të rënda sociale. Imagjino nëse në Tiranë rastet janë në këto shifra, imagjino ç'bëhet në zonat rurale. Pa diskutim. Duhet të bëj unë vetëm një fjalë. Gjën klutem durajn profesor. Profesor, kush duhet ta bëj identifikimin e këtyre manjakëve seksual të cilët i kryejnë këto dënime dalin nga burgu dhe ne nuk e dim. Ata mund të jenë lagje. Mund të jenë roje në shkollë ku ne çojmë fëmijë, mund të jenë roje në kopësh ku ne çojmë fëmijë, mund të jenë do propozimin tim. Unis një regjistër i predatorëve seksual, me sa di është. Po, libri i turpit. Libri i turpit, ai quhet libri i turpit. Këta njerëz që dënohen për. Po mos është punë turpi, është punë vepre penale, se nuk mund t'i akuzojmë këta për turp, mund t'i akuzojmë për manjak, për kriminal. Po them ti kur ngjik apo perëndim i këtij. Profesor, pse ka që i pa ndjeshëm ndaj argumentit të Durrës? Pra, jo më shumë ndjeshëm ndaj argumentit. Po ta dëgjojmë atëherë, ta ndjejmë. Profesor, këto duhet i bëj shteti, nuk i bëjmë ne këto. Ne patjetër, ju si profesor, si sociologi jeni i nderuar dhe unë ju falenderoj, ju kam lezuar në ato botime që keni bërë, por këto duhet të bërë, pra duhet dëgjuar fjala e ekspertit. Fjala juaj duhet dëgjuar. Këto bëjmë iniciativa ligjore dhe ekonomike, qoftë nga kjo që ju thoni regjistri i turpit, por edhe identifikimi. Ne në administrat kemi me qindra do më thënë në punës të cilët janë të dëdënuar bile skandal dhe me trafikantë të qeneve njërzore. Kjo nuk është normale. Edhe ne presim politika sociale për qytetare dhe për familjet shqiptare. Kjo është ai problemi që unë duhet të theksoja, pa tjetër që ato nuk kanë çfarë temë sepse ju e një fushës dhe i dinë më mirë të gjëra. E qartë komenti fundit nga Tushja atëre për të mbyllur? Ti mësojmë fëmijet të thonë jo. Është shumë e rëndësishme. Fëmijët duhet i mësojmë që në ashensor, në shkollë, në takimet me mësuesin, në takimet me çdo, ti thon jo. Jo do të thotë që të vendosin distancën personale me çdo lloj personi që përbën rrezik potencial që mund të jetë pedofil apo incestuar. Kaq. Ti thon edhe që s'ka konsensus, nuk ekziston konsensusi pa bërë 18 vjeç do ishte po aq inteligjente, po t'ia thon kushdo në shoqërinë në fakt edhe mësuesit mbi të gjitha. Dakor, Tushi Dura, ju faleminderit për kohën, ju përshëndesim. Ju falenderojmë një ditë të mbar. Përshëndetje zonë avokatin edhe me shumë kënaqësi. Përshëndetje miqtë, tani do kalojmë në një shkëputje të votës kulfare publicitare, koha që edhe ju të bëni në fund vogël. Edhe ne do kthehemi pas pak për të diskutuar vetëm për shpendët e egër. Ëh. Ëh? Çfarë shpendë? Jo, për ato që mendon ti Flavia për rosën e egër, do diskutojmë vetëm pas pak. Rosa e egër.